Efi Dedes është nga vajzat më të komentuara dhe më të dashura për publikun shqiptar. Ish banorja edicionit të dytë të Big Brother VIP është mjaft aktive në rrjetet sociale ku poston video të ndryshme. Por së fundmi Efi ka vendosur të bëjë një bashkëbisedim virtual me ndjekësit e saj, të cilët i kanë bërë pyetje nga më të ndryshmet. Teksa e kanë pyetur për jetën private, për ish banorët e Big Brother VIP ka patur nga ata që i kanë bërë komente të tipit dukesh si burrë me rroba femre. Pse e bërë kaq shpifur si Michael Jackson, dukesh si burrë me rroba femre, i shkruan dikush. Por kjo e fundit i ka kthyer përgjigje përmes një videoje të postuar në Insta Story ku bën mimika të ndryshme me fytyrën dhe nuk thot asgjë. Ndërkohë një tjetër e ka pyetur pse vishesh si burrë. Të tregoj që jam më burrë se disa burra si ty, është përgjigjur ish banorja e Big Brother VIP. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.